أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. نتت أغتت تونا سبت نئي يتوين تسي رب يا الله دوت مديد شعطو يان depo, janë deponim për veprat e tua. Janë etapa, janë faza që ty dërgojnë deri tek e gjelët. Këto ditë edhe këto natë që ti jeton, ne e dëshmojmë edhe vazhdimisht të shohim që e vjetrojnë atë që është i ri, ose e afrojnë atë që është lakë. Në shikimin tonë, e afrojnë vdekin e cila neve në doge që është lakë. Prandaj këto ditë edhe këto vite, që e pasoj njona tjetërën, këto afate, këto e gjele që e pasoj njona tjetërën, janë vetëm rruga jonë, shtego jonë deri të ahireti, deri të kjeta tjetër. Këpët arsujën e vazhdimisht të shojmë që njerëst, vëtesin, shkojnë, tjetë lindin. E shojmë që njore është i smut, tjetëri është i shnosh. Mirë, po se cili prej tyre, o stanë të kalasëm hanatale, se cili prej tyre o stanë për në kohën, për në botën tjetër. Edhe kjo thimi tyre është i pandaq. Për disa prej njerëzve që jetojnë këto ditë janë sikur se vite gjata, mirë, për disa tjerë vite që jetojnë janë sikur se ditët. Mirë, po në këto ditë që ata jetojnë ka mësime, edhe ka përkujtime për ata që logjikojnë, për ata që jetojnë këto ditë. Për këtë Allah subhanahu wa taala thotë: "Yuqallibu al-layla wan-nahar." Allah subhanahu wa taala është ai cili i ndryshon, i rrotullon ditën e banatën. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Vërtet në këtë ka përkujtim në sem për ata që janë të mençur, për ata që kanë logjik, për ata që mendojnë. Në fund të çdo dite të cilën ti jeton, në fund të çdo dite të cilën ti ke kaluar, ka orë mëngjesi, ka orë fundi i ditës. Ti ke lënë një pjesë të jetës tonë. Çdo ditë që jeton ti, është një pjesë e jetës tonë. Prandaj në fund të çdo dite që e kalon ti, e ke lënë një pjesë të jetës tonë mbrapa. Mirë po natë, pjesë të jetës tonë, ti ke lënë edhe vepra. Natë, pjesë të jetës tonë që t'ka kalu, ti ke lënë vepra të mira, ose vepra të këqija. Edhe këto vepra tua ti do të dëgjosh para teje në ditën e tubimit, kur rob Allah subhanahu wa taala dalin dhe ekspozon të vuan para Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala thot: "Yunabbahu al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhkhar." Atdit çdo njeri sot njoftohet për atë vepër që ka bërë ose për atë vepër që ka lënë para vetë. Prandaj lumë për atë rob të Allahut, për atë musliman, për atë besimtar, i cili shikon jetën e tina, edhe e merr llogari veten e tina, e merr llogari shpirtin e tina. Çdo ditë e re që vjen, e merr llogari çka ka kërkuar në ditën e kaluar. Edhe ndalet me veten e tina, me shpirtin e tina, me ndalje të llogaritjes. Ose me ndalet me shpirtin e tina, duke shërtu ata, dhe duke marrë pytje. Qka bënë në ditën që kalove? Kod vje nata, i shpleton veprat e ti që i ka bënë gjatë ditës. Qa vepra kanë rjesë për tina? Të mira, apo të këshia? Lëmë për këtë musliman, edhe myshde për këtë musliman i cili vepran me këtë mënyrë. Për arsye se, shpëtimi e zemrës është në logaritjen e shpirtit të tonë. E marrë logaritje shpirtit të tonë. Kurse prisja e zemrës edhe shkatrimi sajnë është me qenë neglizhent me marrën logaritje të shpirtit tonë. Prandaj të kata njerës, të kata besimtare, që mungon kjo marrën logaritje të shpirtit, kjo është vetëm një tërheqje vëmendjes për ta që janë duke u zhytur edhe duke u kundosur edhe më thellë në pellgun e epsheve tyre. Ai i cili nuk e merr llogari vetën e tina,
le ta din që kjo është një tërheqje e vëmendjes për ta, le të ketë kujdes se është duke u zhytur edhe më thellë në pellgun e epsheve edhe qefeve të Elusina. Nëse shikon të kufart të pabesimtarët, çka ka qenë shkaku që ata kanë hyrë në rrugicat apo në sokaqet e devijimit edhe të vërbrisë edhe të mosbesimit? Shkaku ka qenë që ata kanë mendu se mundën me jetu këtë jetë, më knaqë këtë jetë, mi pasu e fshet e tyne, pa pas në bikëshirës për nbita. Me vepru shka t'ju donë e fshet tyne, shka t'ju donë vetja tyne, pa pas, pa e logarit që për nbita është një Allah, një kryu si cilin një dhe do t'i marë logarit për e fshet e tyne. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala të regon për gjenjën e përshrun gjenjën e kufarve, mëzvesimtarve. Fët inna hum kanu la jërgju në hisabe. Vërtet që afirat kanë logarit edhe nuk kanë shpesu që Allah subhanahu wa ta'ala një dit do t'i marë ata në logarit edhe do t'i pysë për veprat e tyre edhe për lvizet edhe për, për mosbesimin ose këthimin e shminës që ja kanë bërë librit Allah subhanahu wa ta'ala edhe sunet e pejgamberit e sasë. Për këtë arsye, nëse ti vazhdimisht shikon në të metat e shpirtit tonë, shikon në të kësijat e shpirtit tonë, atër kjo gjendje ty e pranon shpirtin tonë për devijimit. Shikimi të metave tua apo që robi me njohët vetën e tina edhe me ditë që përfundimi tina është varri, atër kjo shpirtit tonë e detyron apo e shpjen deri aty sa që me qenë i nënçmuar, i nështruar edhe rob, i robruar tek Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj ai cili vepron këtë mënyrë, ai cili e nënçmuar shpirtin e tyre tina, ai nuk habitet, nuk naqen në veprën e tina. Sa do e madhe që është ajo vepër, nuk i duket çka bota diçka shumë. Gjithashtu nuk e nënçmon gjinojën e tina. Sa do i vogël që është ai, prapë është se është prej gjinojë të mëdha. E shërë që është prej gjinohave, ose prej mëkate, ku a i ka hinë hak, Allah subhanahu wa ta'ala. O vetë arsye djetarë tojnë, mos rriko, madhësin e gjinohet, është i madha për i mëkët. I përshikojnë madhështin ati cilët ti për i bën gjinoh. Ati cilët ti për i hinë hak. Përndoj, muslimoni, sërë që të nje madhështin Allah subhanahu wa ta'ala. Sërë që të nje mirësin, nimetet, të mira që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka dhënë atina. A edhe më shumë e ullë kokën e tina para mashtrisë Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot, bidajetu al-muhasabe, fillimi marrjes llogarit vetës tonë, shpirtit tonë, cili është, en të kajse bejnë ni'metihi, azza wa jall, wa jinayetik, dhe krasu mes të mirave të Allah subhanahu wa ta'ala që të ka dhënë ty, edhe krimet gjinave që ti për jabën Allah subhanahu wa ta'ala. Po të mirat e shumë që Allah t'i ka dhënë ty, mi krasu, edhe mi qitë paralel me gjinohet, ose krimet, ose mëkate që ti pi bën Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hina idhin yadhharu laka tafawut. Atëherë ti thotë kimë po se sa dallim të madh ka mes të mirave të shumë që t'i ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala, edhe gjinohet, mëkate që ti pi bën Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'lam annahu laysa illa afuhu wa rahmatuhu anil helak. Ata e thët e din se ti nuk i mësi kur me shpetu për i shkatrimit apo për i ndeshkimit Allah subhanahu wa ta'ala veç se me mshiren edhe faljen Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk ka mësi ti nëse i krason të mirat e shumë dhe që ti ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala edhe shikon se so gjinohat ma e pjavante Allah subhanahu wa ta'ala. Ata e din që nuk ka mësi që ti me shpetu për këtyre gjinohat veç se me mshiren edhe faljen Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj ai cili e merr llogari veten e tina, shpirtin e tina, ai ka pasu edhe ka të lirë zemrën e shpirtin e tina. Allah subhanahu wa ta'ala thot, qad afliha men zakkaha wa qad khaba men dassaha. Ka shpëtuar ai cili ka pasur veten e tina, e ka pasur zemrën e tina, shpirtin e tina, edhe ka humb ai i cili e ka njollos ose ka përvoz shpirtin edhe zemrën e tina. Gjëja më e dëmshme për besimtarin, gjëja më e dëmshme për muslimanin është kur ai është neglizhent edhe nuk e merr llogari veten e tina.
Gjëja më dëmshme është kur ai i pason epshet e tina. Edhe futet hyn në botën e epsheve tina. Deri sa ato të dërgojnë e të shkatrojnë plotësisht. Për këtë, kjo është gjendja atyre njerëzve cilët janë habit në soj dunjaje. Cilët nuk kanë kurfar kufini në veprimin apo në gjënat që javajnë Allah subhanahu wa taala. Kurse soj për këtë vepra të mira, shumë pak i veprojnë ato. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala e sharon gjendja këtyre njerëzve. A thot, ja i hel insanu ma gharrëke bi rabbi këtëri. O ti njeri, qka të mashtroj ty për Allah subhanahu wa ta'ala? Këndaj nëse i pita ta, pse bi bën këto gjinoje, thonjë se Allah subhanahu wa ta'ala është në mëshërshëm, mi falë mu gjinojët, falë shumë. Kështu që ata e marrin shumë të jetë faljen e gjinojëve për Allah subhanahu wa ta'ala. Kose gjinojët që ja bënë Allah subhanahu wa ta'ala, nuk e marrin që janë tranave që i kanë hinë hak Allah subhanahu wa ta'ala. Ata këta janë ata njerëz se dhe i përmanë Allah subhanahu wa ta'ala në këta jet, e këta janë ata që kanë mashtru vetën e tyre. Hasan al-Basri, rahimahullah, thot, la yaliqu bil mu'mini, illa an yu'aqiba nafsahu. Nuk i takon besimtarit me kon ndryshe, pra për shkum që do të me kon gjendja besimtarit, veç se thot, do të vazhdimisht me shurtu vetën e tina. Pandaj thot, nëse e thot në fjallë, do të me pil vetën që ka të ashtë të mësa në këtë fjallë. Nëse hanë një ushqim, do të me pil vetën që pse hongra këtë ushqim. Thot, ju ahti bu nefse hufi kulli halatihi, o e lumu, nefse hufi kulli halatihi, e qërton vetën e tina në gjithë gjendje. O e me lfajgjir, fe inna hu la ju ahti bu nefse hufi. Kërsa ajo që është i keqë, gjënasori i madhë. Munafiku thot ai kur nuk e qërton vetën e tina. Po besimtarët do me kon gjendjen e kundër madhë. Vazhdimisht me qërtu vetën tonë edhe me marr pyetje vetën tonë, çka do ashta me këtë punë që e bëna? Çka do ashta me këtë vepër që e bëna? Edhe lëvizin më vogël, nëse është ushim. Pse e hongra këtë ushim? Kjo thot Hasan al-Basri. Pastaj vazhdo thot el-mu'minu qawwamun ala nafsihi. Besimtari vazhdimisht do të më qëndru edhe me mbajt shpirtin e tina. Po më kam për atyre që vazhdimisht e mbaj shpirtin e tina dhe e pyet, e merr llogari. Ashtu si shtëtë Allah subhanahu wa ta'ala, inna ledhine të kohë, idha mesëhum taifun minë shëjtanit të dhe të kohë, e idha humu bësirun. Allah subhanahu wa ta'ala thotë, vërtejt ata si dhe të janë të dëvatë shumë. Kër i prejka ata, do një gjëna, do më binë kurtha të shëjtanit, kër i prejka ata binë kurtha të shëjtanit, thotë ata kujtojnë me herë. E kujtojnë që ka e ranë kurtha në shëjtanit. E idha humu bësirun. Me njëna ata kuptojnë që kjo ka qenë për kuthave shëjtane për e kam bojë gjëna Allah subhanahu wa ta'ala. E shohin këta edhe pëndonë të Allah subhanahu wa ta'ala. Pasaj vazhdan Hasan al-Basri thot, wa innama khafe l-hisabu ala komin hasebu anfusahum këtë dunja. Thot vërtet ka me qenë i letë logaritja në akhirat, por ata njerës cilët e kanë morë logaritën e tyre këtë botë. Wa innama shëkka l-hisabu ala komin e khadu hadhë l-amra bi gajri hisab. Kërsa dhe komision e vështirë morën logari për Allah së manë të kanë ditë në gjikimin për ata njerës cilët e kanë mëndu që kjo që është do të kaloj pa o morën logari. Kanë mëndu që veprat e tyre s'ka me ronë kërfar përgjësit kërfar përgjishë për Allah së manë të kanë. Përndaj të i vazhdimisht do të me qenë kujtesëm mos me ronë gjëna, mos me ronë lejtitje, mos me bëmë e katë Allah së manë të kanë. Për arsye se me lanë gjinohin është ma e letë se sa mu pëndu. Me lanë gjinohin është ma e letë se sa mu pëndu pasi që ke vëpru asë gjina. Mos me bëhe gjina është ma e letë se sa mu pëndu pasë vëprimit gjinohet. Edhe vazhdimisht të duhet shpirtin ton me pregadit. Pa me bëhe me mësu shpirtin ton që vazhdimisht me mëndu në veprat mira. Në bindje ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Për arsye se ditë e dëtuar që ti po jeton nuk kanë me vazhdu për herë. Nuk kanë me konë për herë. Nuk e din kur ti do të vjen ajo ditë që këto ditë do të përfundojnë e ti do të largosh për kësaj dhunjaje. Alaikum salam. Pa me vazhdimisht ti fali vetës tonë. Pa me qëndro vetën tonë. Fali. Qka ke pregadit për nesër?
kur do të lësh para Allahut subhanallahu. Çfarë veprat ke paraqitur? A ke paraqitur veprat mira apo veprat këqija? Nëse ke paraqitur veprat mira, atë vazhdo me ato vepra. Nëse ke bërë veprat këqija, pendo prej tyre, mos u ktham më ato vepra këqija. Për këtë arsye, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu çka ka thonë? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Merë në logari vetën e juve, para se ju të merë në logari. Të e Allah subhanahu wa ta'ala. O zinu ha kabla në tu zinu. E dhe peshoni shpirtat e juve, në më veprat e juve, para se ato t'ju peshoni për e Allah subhanahu wa ta'ala. Po peshoni, a ma shumë peshoni veprat e mina, po veprat e kësia. Para se këtu të peshoni për e Allah subhanahu wa ta'ala në ditë në gjithimet. O të zëjjenu li l'ardhul ekber. E dhe përgatitun e, jeshon e vetën juve për ekspozimin e madh, kur ju dhe të shfaqen e ekspozoni për Allah. Subhanallahu te ala, kujtë nes kur dalim para Allah subhanallahu te ala. Jeshon vetën ju, zbukuron vetën ju me vepra të mira, me bindje ndaj Allah subhanallahu te ala. Yawma yadhun tu'radun la takhra minkum khafiya. Edhe ka lezuar jetën Allah subhanallahu te ala, që atë ditë ju gjithë ju njerëz keni me dal para Allah subhanallahu te ala. Edhe Allahut nuk i mshehet për juve as vepra më vogël që keni bërë. As mendimi më i mshehet që keni menduar në mendjet dhe në zemrat e juve. Allah subhanahu wa ta'ala nuk kam një shef në ditën kërë ne do do një prati. Pra qka është marrë në logari e vetës në shpirtin tonë? E ma vërë dhinja për djetarëve thotë që marrë në logari e vetës është e një të safahe lë insanu filejli hi masadara fjetë hali anë në harri. Po që besimtari veprat që i ka bo gjatë ditës kërë vjen nata në shfletu. Po si, si fletore me këshirë çdo vepër që ka bo, çka ka bo, a ka bo mirë, vepër të mirë apo ka bo vepër të keqe. Fa in kana mahmudan amdahu wa atba'ahu bima shaqa lahu wa dhahahu. Kanë thënë se është vepër e mirë, atë vazhdon me veprën. A dhe bashkan jetë soi vepra, edhe vepra tjera që janë ngjashme këto, do të bëjnë vepra të mira. Wa in kana madhmuman tarakahu. Tabe minhu e të rëtu. A nëse është vej për e keqe, a të rëpendohet për i sajnë a dhe lënë, nuk e rëpon prap në ditën e arshme. Kërse Ibnul Qayyim, rahim Allah, jep definicion, ose përkuvizon marrin logari, dhe shpirtin tonë, thot, hije të mizu, ma lehu e ma alehi. Dhe marrë logari shpirtin tonë është që ti me dalu atë qka është për ty, në favor tonë e atë që është kundër teje. Ava që është më në teje, fejës tas hibu ma lehu, këndaj thëtë e shëshëran ato vepra që janë favor tonë, që janë faqë problem për to, o e vetë dhima alejhi, edhe i krynë obligimet që i kondaj Allah, subhanahu wa ta'ala, edhe i lenë gjënohat, nuk i vepran. Kjo është me marë logari vendën tonë. Pse e thëtë shu, janë në hu musafirun, sefera, men la jahud. Për asë ju së thëtë, njeri ju është musafir, është usar, e vëllëtimi ti është që kur të përfundon nuk o më këthima. O më këthime tona që i bojnë në këtë dunja, o sona këthime në prapë të shpjen. E vëllëtimi jetës tona është usim që kur të përfundon më nuk o më këthi kërme. Për këtë arsio thëtë ti duhet me dalu që gjatë këthi vëllëtimi tonë me bodë ndarmin, qka është favor tonin, qka është dobi tonë edhe qka është ndonë tonë. Për arsio se kjo vëllëtimi jote nuk o më këthi prapë. Ka më përfundu një dit, e të nuk kime posë mundësime këtë, edhe një herë ostime të. Allah subhanahu ta'ala në eve në ka urdu që me marë në dhari vetën tonë, vetë shpirëta tonë. Fëndaj Allah subhanahu ta'ala shkëllot, ja ju hallu dhina amanu, i të kullahe, val të ndhur nëfsun, ma qëtë të nëtë ligat. Ajo të cilët këni besuar, këni frikë Allah subhanahu ta'ala. A dhe të shikon, gjdo njeri, çdo shpirt i besimtarit le të shikon çka ka përgatitur për nesër. Wattakullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Pastaj prapë e konfirmon këtë. Po llogaritni me veten juve para se mu llogarit, edhe përgatitni për veprat mira në gjymtyrët e juve, në zemrat e juve. Që kur dini para Allah subhanahu teala me pas çka me qitë para Allah subhanahu, çka me ofrua Allah subhanahu teala. Pasaj thot vëtë kulla e konfirmon edhe nërë, prapë kemi frikë Allah në subhanatër. Inë Allah e khabirën bërë ma të amelun, Allah thot din, është njoftun për çdo gjë që jo e dhe tëni.
Por shpirti i on, cilin e ka kriju Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala ka kriju shpirtin ton. Po tabiati i shpirtit ton, në tëshmëria në cilin e ka kriju Allah subhanahu wa taala shpirtin ton, është që ky shpirt vazhdimisht ndryshon. Vazhdimisht ndotet, njolloset me gjinore. Vazhdimisht ndikohet prej faktorëve të jashtë. Ndikohet prej epsheve. Ndikohet prej qeteve, prej të mirave, prej lakmive të saj dënjaje. Po shpirti jonë si esen, cilin e ka kriju Allah subhanahu wa taala, neve vazhdimisht na udhëheqet edhe na dërgon të keqja, na dërgon të kësherë. Allah subhanahu wa taala thot inna an-nafsa la'amaratun bisu illa man rahima rabbi. Vërtet shpirti është urdhërus, edhe ka përdorë domon formën e hipokrizume. Shumë urdhnon për të keqen. Çto thot Allah subhanahu wa taala? Shpirti dhe ju shumë urdhnojnë për të keqen. Illa men rahime rabi, përveç atë cilën e kam shiru Zotin. Andaj te nëse nuk e ndonë shpirtin tonë të kufiz, aty ku nuk bën mi kaluat të kufi, ku i kam vendosë Allah subhanahu wa taala, atër kjo shpirt kom e dërgu ti të shkatrimi edhe të e keqja. Pra, ne vazhdimisht jemi në rrezik e shpirtrave tonë. Përse se Allah subhanahu wa taala kështu i ka kriju shpirtrave. Vazhdimisht ty me dëlhejshë dhe me dërgu të e keqja edhe të gjinohet, të ka ty ku Allah subhanahu wa taala nuk është i knasën me ty. Prandaj, freno shpirtet ton me frenat e takvallakut dhe vëshmeris, frikët dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse ton që të shpirtojsh, shpirtosh për rrezikot shpirtet ton. Po këtë do të me qenë marën logari i vetës sane të slimoni pa tjetër pra. Pasi që e kuptan rrezikun e shpirtit vet, pa tjetër do të me marrë llogari vetën e tij, shpirtin e vet. Çka ka bërë, çka ka vepruar? Nëse don me ndalë, që këtë shpirt me ndalë prej të keqeve, prej të këqijave. Po kjo është hapi i parë që çdo musliman do të me marrë sa i përket udhëtimit tij drejt Allah subhanahu wa taala, udhëtimit tij drejt botës tjetër. Me marrë llogari vetën e tij. Në mënyrë që ti si besimtar do të me ditë që kjo marrin llogari ose mos marrin llogari, ose do të jetë shpëtim për ty ose do të jetë humbje për ty. Po nëse e ke marrë llogari vetën tonë, ke më shpëtu. Nëse nuk e ke marrë llogari vetën tonë, atëherë kimë humb dhe kimë qenë prej të dëshmorë. Për këtë Allah subhanahu wa taala se ka më marrë ta jetën është betu që shpëtimi i këtij shpirti, shpirtit tonë si musliman, është pastrimin e këtij shpirti. Do të marrë llogari shpirtin ton. Wa nafsi wa ma sawaha. Wa ma sawaha. Allah subhanahu wa taala thot pasha shpirtin dhe atë i cili e ka drejtuar, ka kriju këtë shpirt. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Edhe ja ka mësuar këtë shpirt, domethënë njerit e ka mësuar të mirën dhe të këqija. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka shpëtuar i cili ka pasur shpirtin e vet. Allah subhanahu wa taala po betohet që ti nëse do me shpëtu, atër pasur shpirtin tonë, merën logaritje shpirtin tonë. Kërse thëtë është shkatru dhe është ka humbë aje cili e ka njëllot shpirtin ti, tonë në gjinohë, në mëkate, edhe në korë nuk e ka marën logari shpirtin e tin, se i ke po këto gjinohë. Edhe më pëndu për këtyre gjinohëve. Po si ka mundësi që besimtari mos me marën logari vetën e tina, kur e din që gjdo vej për që e bon, pavarësisht është në qeft apo hapës, pavarësisht është vepër e zemrës apo vepër e gjymtyrëve, Allah subhanahu wa taala e din. Allah subhanahu wa taala e sheh e ndëgjon çdo vepër tina. Po si ka mundësi që besimtari pasoj dije mos me marrë llogari vetën e tina? Hasan al-Basri rahimahullah gjithashtu thot innal abde la yazalu bi khairin ma kana lahu wa'idun min nafsihi. Thot robi vazhdimisht ka me qenë në khair, ka me qenë të mira, për aqë sa e ka një këshillus, ose për aqë sa shpirti tina është këshillus për ta. Vazhdimisht ka me qenë hajrë nëse ti e ki një këshillus që ta e këshillan shpirtin tonë. Ta në ndalën për të kësijave edhe bërë pytje për shdove i për qëllon. Më kanët i në muhasabe, himet të hu. Edhe vazhdimisht do tjetë hajrë, por aqë sa marrën llogari e shpirtit tina, ka me qenë ambicia edhe qëllimi objektivi kryesor i tina. Vazhdimisht ka me qenë hajrë.
momente që kime lanë mas dore këto, atër kime fillu, me hi, kime marë rrugën ka shere, ka të këshijat, ka me katët dhe ka gjinat, Allah së matër. Me imun ibn Mehrani, një për djetarët tjerë, rahim Allah thot, la jakunu labdu të kijen, hatta jakune li nefsihi, e shedde, muhasabeten min sharik, min e shariki në shariki. Thot, besimtari nuk ka mundësi me qenë i dëvatshëm. Dhe dhe sa thot e mërë logari vetën e tina, shpitën e tina, ashtu që shëmërë logari, shëmërë një jodë, njën e tjetër logari, ata që janë ortak, që ka njës një biznes, një punë, a janë ortak për njën e tjetër. Me njën e tjetër. Ashtu dhe që shëmërë logari të ortakën tonë, ashtu dhe të me mërë logari edhe shpirtën tonë. Nëse do me qenë i dëvatshëm. Për këtë arsye disa dietarë thonë që shpirti është sikurse ortaku i cili të mashtron ti. Nëse ti nuk e nal ortakun tonë me vetë, çka ka bën me parat të tua, domo me pjesën tjetër të parave, atëherë kom ta marr pasurinë tonë, kom i. Ashtu thotë është edhe shpirti. Nëse ti nuk nalësh me marr llogari shpirtin tonë, atë shpirti domon kom e dërgu ti tek kësia të gjinata tek mëkatet e Allahut. Tek mëkatet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ibn Abi Mulejke, një për tabiënve, rahim Allah, thot, e drek të thelathira min ashabi nëbi, salam dhe salam, kullu hum ja khafuna ala nefse i nifak. Thot, i kam arrit 30 për i sërove të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se cili për i tyre është friksu për vetën e tina, se mos ka nifak, ama mos ka të ftyrësin zemë në tina. Për në një, Ibn Kajimi, rahim Allah, shka thot, men të emmele, ahvale sahabe, a i cili meditan rëtë gjendje sahabeve, qështë kanë vepru ata, qështë kanë jetu ata, qështë kanë adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Vajtë dhe honë fi gajet il khofi, ameli me gajet il khofi. Thët e gjenë se sahabët ka qenë kulminacionin e veprat mira. Onë kanë bërë shumë veprat mira. Dhe po gjithashtu thët, ja kanë bashkërgjit sojve kulminacionin e frikës dhe Allah subhanahu wa ta'ala. A ju pranon këto veprat mira, apo nuk për pranon për Allah subhanahu wa ta'ala. Kurse thët, wa nahnu gjemana bejnë të kësiri, belit të friti vë lë emni. Kërse thëtë në, ne kemi bashku me smangësis tonë, o njën atë mangët, vebra tona e të mangëta, bile thëtë, kemi bashku me së neglijenësis tonë. Edhe ma kjesë, më halë ma shumë, jenë në neglijenës dhe vebra të mira. Edhe me sigurisë. Tonë edhe nuk bëjnë vebra të mira, edhe jenë të sigurë se Allah gjithë shushko në e pranuk të vebra të mira dhe kina me qenë për i shpëtuar. Këto ka thonë Ibn Qayyim rahimahullah për vetën e tina edhe për gjeneratën ku ka jetuar. E se është puna për neve, ku na domthon gjithësisht gjithse se jemi më pak në vepra të mira se sa ajo gjeneratë. Kurse Hasan al-Basri thotë, inna al-mu'mina asirun fi dunya. Vërtet besimtari është rob në këtë botë. Ti je rob në këtë botë. Yas'a fi fatati riqabatihi. Vazhdimisht duhet me shpejtu, me punu, me vepru, që me liru vetën tane për robërisë kësaj dunjaje. Vazhdimisht, mirë po nuk kemë pas mundësi kur për liru dheri sa të vdesh. Për këtë arsye çka thot, la ya'minu shay'an hatta yaqallah subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye thot nuk është i sigurt për kush gjë, derisa të takon Allah subhanahu wa ta'ala. Me marë në logari vetën tane ka dobit maja. Ibn Kajim rahimahullah përmend shumë për i dobive, qëfar dobi e ka besimtari me marë në logari vetën e tina. Mirë po ne përmend edhe disa për i tyre, e për dobive që i përmend Ibn Kajim rahimahullah, që muslimani për i dobive që i arrin, për i fryteve që i nxirë, kër e marë në logari vetën tina, e para është që aj arrin mi po gjinohet e tina. Arrin mi dalut metat e shpirtit tina. E kur të arrin me dalu kësijat, të metat e shpirtit ton, atëre jenë gjendje edhe me largu ato. Tonë kjo është dobi shumë e madhe. Kur të arrin me dalu kësijat e tua, atëre jenë gjendje edhe me largu ato. Prandaj, njeriu kur të arrin me kuptu realitetin e shpirtit tina, e nënçmon, ose që dhe Ibn Qayyim e mallkon shpirtin e tina, pse i ka hin hak Allahut subhanahu wa taala. Ahet shpirti i tina kur nuk ka mundësi me kon me një madh. Shpirti i tina kur nuk ka mundësi me kon i ashur. Me kon me një madh ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye
s'ko dushim, si sa më maharët, si që cekon më maharët, që besimtori nëse adin vlerën vetësina, shpirtë tina, në mëhon që vlerë atina shumë olt, ta Allah subhanu wa ta'ala, për shkak gjinove që bon, atër kur të arrim me kuptu shpirtën e tina, atër aj, ko me arrit me qenë edhe në nështrum, edhe në shtron, edhe në shmon, edhe ma shumë vetën, ndaj Allah subhanu wa ta'ala. Pra ndaj, si shpa më maharët, nuk e habit këto, së duke knoq këto, vepra tina. Por se është vepër të madhe ose vepër të mirë ka bë. Prapë duket se është vepër e vogël, nuk ja ka dhënë hakun Allah subhanahu wa taala. Nuk e ka plotësu hakun Allah subhanahu wa taala. Ai gjithashtu nuk e nënshmon gjunoën e tina. Por se është sa i vogël është ai gjuna. Por këtë arsye nëse shikojmë të selefe të këtë parë tonë, tonë gjeneratët e para, e gjejmë se ata kanë marrë llogari veten e tyre, shpirtin e tyre vazhdimisht. Kjo morën llogari ka sjell frytet mëdha të atë. Ka sjell rezultate të mira. Për tyne ka qenë që ata e kanë pasur veprat e tyre janë të vogla. Për fryteve, për rezultateve të mira të tjera kanë qenë që ata e kanë arrit me kuptuar që e gjeli. Vdekja jonë është shumë afër. Po nuk i kohë ti më marr me lojë. Pra me gjërat kota. Vdekja jote është shumë afër. Do të nëmbush jetën tonë me vepra të mira. Për këtë arsye, një prej dietarëve, Musarrif, që ka bërë samnin, kur ka bërë dua, në Arafat që ka thonë, Allahumma la turudden nase min ajli. O Allah mos e kthe duan njerëzve për shkakun tim. Për shkak gjunave të mëdha që i kanë bërë. Mos e kthe duan aty në njerëz. Po ne kanë nënshmuar veten e tina. Për arsye sa e ka marrë llogari veten e tina dhe ka poshë gjinohet e mëdha, gjinohet e shumta që i ka bën ndaj Allahut subhanahu wa taala. Atë mirat e shumta që i ka bën Allahu, edhe ka poshë nuk mundet më ia plotësu, më ia dhon hakun Allahut subhanahu wa taala. Atë e ka poshë veten e tina shumë holt. Edhe nuk mundet që me arrit shpëtimin prej në xhenet, me shpëtimin me hin xhenet, edhe shpëtimin prej zjarrit xhenemit përveçse me faljen e mëshirën Allahut subhanahu wa taala. Kusë Muhammed ibn Masi, një prej djetarë të tjerë, ka thonë, leukane, li dhunu bi rihën, ma kane e hadun jesh njësu me aji. Se për të kishin posë gjënohet erë, asë kur s'kish më ullë afer meja. Për shkak gjënohet shumë të që i bënda e Allah, s'kana të më. Enes ibn Maliku, radiallahu anhu, të regonë se një ditë ka qenë Maumerin. Radiallahu anhu, edhe kanë hynë në kopsht. A thëtë e kumë dëgju, unë kam qëndru jashtë edhe kom dëgju Omerin brapa murit tuk i thonë vetës tonë Omer Emirin Mu'minin Bekhin Omer, o prisi besimtarve po një pari besimtarve, njeri ma imin për besimtarve e ka ullë vetën e tina në fjallën Bekhin arabisht përdojt që kur te ullë dikon e poshtran dikon e ka poshtru vetën e tina që e ka poshtru Omeri e ka nëshmu Omeri radiallon anhu vetën e tina para Allahot subhanu wa ta'ala. Gjithashtu në rast tjetër ka orë një njëri të Omeri radiallon anhu edhe ka dosht i ka bo pa drejsi dikush edhe ka dosht me morë më gjiku të Omeri radiallon anhu mirë bo kjo ka qeni angazhu me pun tjera të khalifat edhe e ka refuzu ato edhe ka godit. Mirë po më vonë, e ka po që ka po gabim. E ka lypë rejtina, e ka lypë havonën. A i ka vonën e këtë punën, këtë goditin që më vonë, për alo vetës, për alo Allah subhanahu wa ta'ala dhe ty. Në bëjë që ka dush. A i ka vonë, jale aja Allah subhanahu wa ta'ala, që me marë hak, jale ma mu. A dhe ka vonë, për alo Allah subhanahu wa ta'ala. E o mbere, u pëndu shumë. Kër ka ndëgju se aj, nuk për alo Allah, për alo Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe ka shku në bëllë një dhëmë, i ka fojtë dyre qate, edhe ka thonë, ja Omer, kun të vëdhijan, farafaq Allah. Omer, ke qeni ullët, e Allah të ka lartësuti. Kun të balen, fa edak Allah. Ke qeni humbër, kërsa Allah të vëzajti. Kun të daifën, fa azzek Allah. Ke qeni doft, kërsa Allah të manë të ka bo krenar. Fe gjallit e khalife, e të banit khalife, kësi gjithë besimtarve. Pasaj thot, po vjen dikush prej teje, edhe po kërkon
që me alargu pa drejtsin që ka bo prej tere, kurse ti përrefuzon ato, pasaj thot, madha të kullu, i rabike, i dha të hitë. Qëka ki me thonë, zotit tonë, kur ti ki me taku ato? Shtu o mere, e ka marrë dogari vetën e tina, edhe ka pyt vetën e tina. Ta në ka nështru vetën e tina. A thonë, ka vazhdu në këtë mënyrë, deri sa njerë zë ju ka dhim të mere, se se, për e marrë pyte, për e marrë dogari, shpirtin edhe vetën e tina. Ibrahim e Tejmi, rahimahullah, thot, më fel të li nefësi fil gjenne. Thot dhe këm paramendu vetën e time që jam gjennet. Akilun min themariha. Thot dhe këm paramendu vetën që bëha për i fruteve gjennetit. Sharibun min enhariha. Dhe këm paramendu vetën time që po pi prej lumeve gjennetit. Anikun e bëkjaraha. Edhe që për i përqafoj furijat e gjennetit. Thumë më fel të leha, më thëllë të linefsi finnar. Pasaj dhe këmë paramendu e të ntive që jam gjehnem. A kilun një zëkumi ha, që poha prej zëkumi, do në asoj pëmës që është shumë e keshën gjehnem. Që del, do në rajti ka në fundin e gjehnemit. Shari bun më sadidi ha, dhe që poha prej ujrave në dotur, ujrave në dytur gjehnemit. U ali gju, selasi leha, va aglale ha. A dhe duke u mundu, duke hjek, për prangave edhe zinxhirëve gjehnamit. Fësa e tuha, atër fëtë e pyta vetën, shpirtin tëmë. Ja nefës, e jeshejnë të rridin. O shpirtin jemës, cilën për këtyre dy gjërave për këtëm. Ose qka për dënë, masi që hyrën gjenet edhe në gjehnam. Qëto ka folaj me vetën, me shpirtin e tina. Fëkallet, atër fëtë dëmë fa shpirtin, u rridu, e në udhe fit dunja u amelu salihan. Fët për du mu këthin dunja dhe njëherë dhe me bove i prat njëra. Atër për i ka banë shpesit tim, fa ha enti fil umnije, fa ameli. Po të je njetë, je këtë dunja atër, po në që me arrit ashpërdimin e gjenetër, edhe mos me i gjehna. Dhe prasa e në këtë jetë, e mos e pritë, dhe rësa, vjen dita, që ose kime qenë, për atyre që shkojnë anën e djallë në gjehnem, ose këmë qenë për atyre që shkojnë anën e majtë për në gjehnem. Për në dajtë si robi Allah do të me ditë që kur ti ishe arrimi dalu të metat, kësijat dhe mëkatet e shpirtin ton, atër kjo rezultati i sajna e dobija i sajna është që te në nëshmonë vetën ton, e nështron vetën ton, e pështron vetën ton e para Allah subhanahu teala. Edhe kjo nështrimi jo të para Allah subhanahu teala. Me nështu shpirtin të para Allah subhanahu teala, kjo so ma shumë që ti nështron vetën tonë para Allah subhanahu teala, është ma i lartë e më ngritë në këmë qenë të Allah subhanahu teala. Ibn Qayyim rahimahullah thot, o maktu nefsi fi dhati la min sifati siddiqin. Me nështru vetën, me malku vetën për hir të Allah, dhe se ke hin hak Allah subhanahu teala, thot kjo është për cilësive sinqerve. Ata që janë besimtarë të vërtetë. ويدنو به العبد من الله في لحظة واحدة ما لا يدنو بعمل كثير. فتضع الله روبي لكن نشلو بيتن دينا فر الله سبحانه وتعالى أفروة الله سبحانه وتعالى من يوم ومان شم شكورت ساشنو قومو سي ما أريد كت أفرمت الله سبحانه وتعالى ما ريبرا شمتا ونسبت من يوم ومان شكورت نشلون نشمو بيتن فر الله سبحانه وتعالى كما سين شمو أفر الله سبحانه وتعالى سيسا ما ريبرو شم ريبرا تيرا të mira. Për dolive tjera, me marës logari vetës shpirtit tënë, është që ti kime njoft hakon që ka Allah ndajteje. Drejtët që Allah subhanahu wa ta'ala i ka ndajteje. Për ndaj e cili nuk e nje hakon Allah subhanahu wa ta'ala ndajti, atër i badeti ti në adhuriti, i adhurimi ti nuk kam i sel shumë dobi. Ska ma rrit me pas shumë dobi për adhurimit tina. Për ndaj kjo është për dobive më të moja, më të mira, të marës më gari të shpirtave tonë. Për arsye se, besimtari, so ma shumë që e nje mirësitë Allah subhanahu wa ta'ala ndaj ti, so ma shumë që e nje hakun Allah subhanahu wa ta'ala ndaj ti, e din të mirat e shumë dhe që, dhuntit e shumë dhe që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka dhanë atina, e i krahason këto dhunti me gjunaat, në mëkatet e ti, që i bëndaj Allah subhanahu wa ta'ala, atër e din që nuk mundet kur me avon
hakun Allah subhanahu wa taala. Në këtë mënyrë kjo e ndalon robin besimtarin që më vazhdon gjinohen me vazhdon me patë ndaj Allah subhanahu wa taala. Ndalon për çdo gjë shëmtuar për çdo veprë të keqe. Për këtë Ibn al-Qayyim rahimahullah thot: "Famin anfa'i ma lil qalbi an-nadhru fi haqqi Allah." Ale labd. Dhe të gjërave që më shumë të i bënd dobi besimtarit është me shiku hakun Allah, drejtën Allah së marë tëra që ka dajteje. Fe inë e dhalike juri thuhu në këtë nëfsihi. Për këtë për arsye se kush vepron kështu, atër aj kome arrit, kome pos dobi, cila është kjo që kome nëshmu vetën në tja, kome nëshmu vetën në tja, tina ndaj Allah subhanahu wa taala. Wal izdira, on kome nëshmu, kome poshtru vetën tina, para Allah subhanahu wa taala. Wa yukhlisuhu min al-ajab. A thot kjo gjendje, këtë besimtarin e pastron që me koni vetë knashën. Me knashën me veprat që i bonaj. Gjithashtu thot e pastron, wa ruje të njamel, e pastron për gjyftërsis, për syfashsis në veprat që i bonaj. Pra ndaj ti, kur të shësh se sot mira shumë dhe të kavan Allah subhanahu wa taala. Të kavan shëndet. Kurse shumë për njerëzve janë smur. Allah subhanahu wa taala të kavan gjymtyr shëndosha. Kurse shumë për njerëzve nuk i kanë këto gjymtyr shëndosha. Allah subhanahu wa taala të kavan pasuri të shumtë. Dhe kurse shumë për njerëzve nuk e kanë këtë pasuri shumë. Allah subhanahu wa taala të kavan siguri. Kurse shumë për njerëzve nuk janë sigurt për jetën e tyre. Kur të shësh këto të mira, do në besimtari, kur shikon të të mira shumë të, të mirësi që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala, bindet. A në din me bindje, që Allah subhanahu wa taala meriton, mu përmend, edhe mos mu harru. Allah subhanahu wa taala e meriton, me ju bind, edhe mos me ju bojgjëna. Allah subhanahu wa taala e meriton, me falendiru, edhe mos me mëhu. Që ashtu, kur besimtari shikon të mira të shumë të, që Allah subhanahu wa taala e ka dhënë atina, nuk mundet kur që me qeni knashëm me veprat e tina që i bënaj. Ose me thonë, bol këmë bom veprat mira. Mirë po vazhdimisht, shtëm për veprat mira. Qëse e dinë se so më shumë që këtë bom veprat mira, kur nuk ka mësim i avon hakon Allah subhanahu wa taala. Për shakë të mirave të shumë të që Allah subhanahu wa taala e ka avon këtina, edhe kjo vazhdimisht, gjatë ditë e sëdhënatë të sina, jeton, rotolot, edhe lëviz në përë të mirat e Allah subhanahu wa taala që ka dhënë këtina. Sa ma shumë që besimtari shikon e të mirat e Allah subhanahu wa taala, mirësi që ja ka dhënë këtina, dhuntit që ja ka dhënë, e din, gjithashtu din shumë, që nuk ka shpëtim për ta, vese me faljen edhe me mëshirën e Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye, pejgamberi sa sa në ka këshimu neve, në ka lonë porosi, në ka lonë amanet, që ka thonë, ka thonë, undhuru ila men hua esfele minkum. Shikoni ata që janë më poshtë se jo. Ma aty në që Allah së mëndë ala nuk ja ka dhona të të mira, që është që ja ka dhona njube. Ola të ndhuru ila men hua thok akum. O shikoni të ata që kanë që jënë përnë bijuve. O shikoni për ata që Allah ju ka dhona më shumë pina se sa ju. E inë e dhali ke është dheru, e në la të zëri, një matë Allah e alejk. Për këtë arsio thot alejkum. Për kjo thot, është më afër që ti mos më nënçmu të mirat e shumta që ti ka dhënë Allah subhanahu wa taala. Pa Allah këtu po na nxit, pejgamberi sa son këtu po na mëson, po na këshillon. Po na nxit që na me shiku ata cilët janë poshtë neve. Ata cilët nuk i ka dhënë Allah subhanahu wa taala ato të mira që na i ka dhënë neve. Nëse ty të ka dhënë Allah subhanahu wa taala pasuri, atëherë shikoj ata që kanë më pas se ti pasuri. Mos shiko ata që kanë më shumë pasuri se ti. Po dhe është e qenë se shumë prej djetarët së lehet, vazhdimisht janë ullë me fukara, me miskina, dhe onë ata që kanë qenë, që kanë pas pak, për të mirave të Allah subhanahu wa taala, kësoj dunjaje, edhe, që me kujtuve e të në tyre, për të mirat e shumë dhe që Allah subhanahu wa taala, ju ka dhënë atyune. Kurse, nëse shikojmë të shumica njerëz dhe sot, kur nuk shikojmë të ata që janë më poshtë të tyre. Andaj nësë Allah subhanahu wa taala i sprovon ata me diçka ose nuk mundën me arritë në qëllimit tyre, atër shumë që ata e morin logari Allah subhanahu wa taala. E thonë pse veç mu Allah subhanahu wa taala, ose pse mu Allah subhanahu wa taala, unë në shtoj kështu, apo me fjallë tjera, ku ata e morin logari Allah subhanahu wa taala, mirë po nuk e morin logari vetën e tyre.
që kjo gjendje atyre ka qenë për shkak gjunave tyre, për shkak neglizhencës tyre, për shkak se ata nuk e kanë dhënë hakun Allah subhanahu wa taala. Të dobi e tjera të marrë sllogari shpirtrave tonë është që ne përgatitemi për ditën kur do ndohemi, kur të lojmë këtë dunjo, jetën e kësaj bote. Për arsye se ai i cili besimtari i cili llogarit veten e tina e din, ai i cili besimtari i cili e merr llogari shpirtin e tina arrin me kuptu bindshëm që gjeli tina, caktimi tina, vdekja tina është afër. E kë shumë shpejt në ditë do të largohet prej kësaj dunjaje, prej jetës së dunjaje. Shumë shpejt do të ushtrohet dhe udhëtimi tina do të përfundoj, ashtu që shka përfundu udhëtimi tjerëve para tina. Edhe për këtë e din, e pregatit vetën e tina, e vepron për veprat të mira. Këto vepra, cilat e afrojnë te Allahu subhanahu wa taala, te krijuesi i qiellit dhe tokës. Kohën e lirë tina shpëzon. Nuk e lën me shku hoç, nuk e lën me shku kot. Kohën e tina të lirë ose gjithë kohën e tina shpëzon, edhe mbush e xhallon me vepra të mira për Allahun subhanahu wa taala. Për arsye se e din se këto ditë nuk janë përhershme, cilat ajo është duke jetuar. Këto ditë në ditë do të përfundojnë e vatë shumë shpejt. Nëse dikush pyet, thot, cilat janë gjërat që neve na ndihmojnë që me marë sa ma shumë me llogarit, me marë llogari vetën tonë, sa ma shumë me bikëshyrë vetën tonë, cilat janë ato gjëra që neve na ndihmojnë. Përgjigjja është janë shumë, mirë po ne pisekon në të disa për tyra. E para është që ti me dit që nëse e merë logari vetën tonë sonte, atër për ty kom e qenë shumë alet nesër. Mirë po nëse e len vetën tonë nuk e merë logari sonte, atër kjo kom e qenë shumë avështirë për ty në ditën e nesër. Kanë më të ushtu gjënatë të shumë të kanë më të ushtu vepra të kësia, shu që si më mujtë më marë logari të tha. Kështu filla, prej sante me mërë logari vetën tonë. Tjetër është me ditë, me kuptu të që rezultate ose dobija e marës logari vetës tonë është edhe përfundimi është panimi i Firdausit që netët më knartë edhe shikimin e fytyrën Allah subhanahu wa taala edhe shoqërimi me pejgamberët edhe robët e mirë nën arshin Allah subhanahu wa taala në Firdaus. E tretë është e kundërta kësaj. Me ditë me kuptu si besimtar që nëse nuk e marr llogari vetën tonë, atë përfundimi do të jetë nëse don Allah subhanahu wa taala xhehenami. Nëse nuk ta fal Allah subhanahu wa taala do të jetë xhehenami. Edhe shoqërimi u fori pa besimtar dhe njerëz të këqij. E katërta është mu shoqëru pe gjërave që ty ndihmojnë me marrë llogari vetën tonë është më shëshumë ata njerëz që vazhdimisht e marrin llogari vetën e tyre. Me ata njerëz që vazhdimisht shiqojnë në mangësit e të meta të shpirtrave tyre. Edhe më lan shëshimin atyre të cilët nuk e veprojnë këtë. E pesta është me shikuar në etherët, në gjumë të atyre që kanë qenë më herët, tonë gjeneratave të para, çështë kanë marrë llogari vetën e tyre ata. E disa prej tyre i cekon në dersën tonë sonte. E gjashta është me vizitu varrezat. Kjo është më të rëndësishme. Mi vizitu varrezat. Edhe me ditë që banorët aty në varrezave ju ka humbur shansi për me marrë llogari vetën e tyre. Nuk mundën më me marrë llogari vetën e tyre. Kurse ti akoma je në gjendje që me marrë llogari vetën tonë. Prandaj merr llogari vetën tonë para se me ardhë në gjendjen atyre të vdekurve, ku ata vetëm presin mëshirën Allah subhanahu wa taala, nuk kanë mundësi që me marrë llogari vetën e tyre. E shtata është që me prezentu në përmeqlise, në përndajat cilat ka dije, shpëndohet dija. Në përndajat ku ka vajz, ku ka kshila, ku ka përkujtime. Sëse kjo ty të shtyn edhe më shumë që me marrë llogari vetën tonë. O mos me harru Allah subhanahu wa taala. E teta është mu largu për aty në vendeve ku ty të largojnë përkujtime të Allah subhanahu wa taala, po me marrë llogari vetën tonë. Ato janë vendet e lojës, gjërave të kota, veprave ose mezhliseve ku nuk përmendet Allah subhanahu wa taala ose përmendet
shumë pak. E nënta është me përmend Allahun subhanahu teala vazhdimisht, me lutë Allahun subhanahu teala, me bë dua që ti më të bëj prej atyre muslimanëve që e marrin llogari veten e tyre, që e marrin llogari shpirtin e tyre. Me të bëj prej atyre muslimanëve që mbikëqyrin shpirtin e tyre, nuk e lajnë shpirtin e tyre të lirë, i pasu çdo epsh apo çdo çef shpirtit. E dhjetë është që mos me pas mendim të mirë për shpirtin ton, që shpirti jot është i përsosur, nuk ka asnjë gabim. Ose nëse ki kësi mendimi për shpirtin ton, atëherë dhe të kësia të shpirtit ton, dhe të metat të shpirtit ton, kemi po të mira. Përnda kjo është të largon për i morës logari dretës ton. Mënyra se si mërët logari shpirtin, djetarët kam përmend që shpirtin mërët logari para veprës dhe pas veprës. Në pas e me bo një vepër, mund dalë këtë vepër, apo bon për hirtë të Allahu subhanahu teala, apo bon për të fëtyrësi, për sy faqësi, me të pati kush që e ka bon vepër mirë. Nëse arrin me dalu, që a ki përbon për hirtë të Allahu subhanahu teala, atër vepra. Nëse arrin me pas që nuk përbon për hirtë të Allahu subhanahu teala, atër le. Kështu thot edhe Hasan al-Basri, rahimahullah, se le thot, rahimahullahu abden, wakafa inda hemmihi. Allah më shëroft në rob një besimtar i cili ndalet të dëshira tina për me bo një vepër të mirë. Ndalet. Po kur të vjen mendime, dëshira me bo një vepër të mirë, ndalet. Fe në kane lillahi ma ba. E nëse kjo vepër e tina është për Allah së më handale, atër vazhdanë. E në vepër. Va në kane lillahi hi të akhkar. E nëse thot e gjenë se kjo vepër, këtë vepër nuk e bon për hitë Allah së më handale, atër e lenë, nuk e vepër. Kurse si merët mogari shpirti pasi që ke bo veprën, nëse është veprën e mirë, atër e shishon, e ke bo ashtu që shkëthonë Allah subhanahu wa ta'ala, prejteja apo e ke lonë të mangtë. Përne nëse ke lonë të mangtë, atër veprën tjetër, veprën e mirë tjetër, binje tjetër që kinda Allah subhanahu wa ta'ala, me bo njërën edhe më të mirë. Për këtë asyre tjetarë pojnë, që hakuja Allah subhanahu wa ta'ala në vepra tona të mira që i veprojmë, është janë gjashtë gjëra, gjashtë çështje. E para është sinqeriteti për Allahun subhanahu wa ta'ala. Po kjo është hakuja Allah ndaj neve kur ne bëjmë vepra të mira. Po hakuja Allah, drejtat e Allahut subhanahu wa ta'ala ndaj neve kur ne bëjmë vepra të mira janë gjashtë. E para është sinqeriteti për Allahun subhanahu wa ta'ala. E dyta është me qenë korrekt edhe drejt që vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala me bëj këtë vepër. E treta është me pasu pejgamberin sa sa në këtë vepër që e bojnë. E katërta është që në këtë vepër që e bojnë me bo me ihsan. E hamuk Allah. Që është ihsani që me ditë që Allah subhanahu wa ta'ala po të shef ty. Se edhe nëse nuk e shef ty ato, a i të shef ty. Kjo është ihsani. E pesta është me përkujtu të mirat Allah subhanahu wa ta'ala që ti ka dhënë ty. Këto edhe e gjashta është e kujtu që ti je i mbang në veprat veprat e mira që ti i bën për hir të Allahut subhanahu teala. Kto janë gjashtë drejtat që dietarët e përmendin që Allah i ka ndaj neve kur ne bëjmë vepra të mira për Allahun subhanahu teala. Prandaj ti si besimtar, qysh prej sonte bë marrëveshje me shpirtin tonë. Bëni në kontakt. Premtoj shpirtin tonë që prej sonte do të kemi fillu me bo vepra të mira. Me qeni kujdesëm që 5 kohët e namazit mi falë me gjemat, së bashko me muslimat. Ajë muslimat. Që në ditë të tashme, mu pajis me dije të fes, me dije dobishme. Edhe në ditë të tashme, me shpejtu, që përveç se mu pajis me dije dobishme, edhe me shpërnda ata. Mi mësua dhe tjertë për këtë dije, për fejnë Allah, subhanahu teala. Në ditë të tashme, me qeni kujdesëm, e mësil mirë të i prindve. Mi bëjt lidhje të farefisnore. Dhe të tashme, mësil mirë, mi u bëjt mirë atjerve, tafërmve, akrabalokët edhe tjerve ma vlarë qëmë. Dhe të tashme, me pasru zemën tonë për hasedit, për urrejtjes, për armiqësis. Dhe të tashme, me rujt gjuhën tonë për fjallëve të kësia, për ranave, për gëjbetit, për gëjimit, për enemimis, për hapjes fjallëve, për qajës mes besimtarve. Dhe të dashme më rujt më smicenu drejtet
derën e besimtarve. Ditë të dashme më mundu që vazhdimisht më urnu për të mirë edhe më ndalu për të keqës. Gjithashtu me premtuve të sande në shpirtit tonë që në ditë të tashme kemi avon hakon drejtat nëse i martum gruz edhe fëmijëve tu është në njërën matë mirë edhe në formën matë përsosën. Në ditë të tashme kemi ullë shikimin tonë si kemi këshyrë harame në rrugë apo në televizion. Pra lëmë për atë besimtar i cili e këshikon jetën e tina cilin e jeton. Mediton rrethjetës tina, e merr llogari shpirtin e tina në këto ditë, cilët ai është duke jetuar. Prandaj, ditët e tashme i prret duke marrë llogari veten e tina. Po arsye se çdo ditë që ti në cilën perandon dielli, çdo ditë në cilën perandon dielli, ajo ditë ty të lajmëron. Para lajmëron. Të regon që ti të kesh kujtes që frymarrjet e tua, frymarrjet e jetës tona janë duke u përfunduar. Çdo ditë që ti e kalon, çdo frymarrje që e merr, frymarrjet e tua po harxhohen. Çdo ditë në cilën perandon dielli, kështu të lajmëron ti. Kështu të paralajmëron, kështu të tërhiqë vetën. Vetën e besimtarit që është i mençur. Besimtarit që është i cili ka logjik. Merr mësim prej ditëve të kaluara. Shëllohet. Nëse ka bëhë veprat mira, vazhdo në bëhë. Nëse ka bëhë veprat kësia, mësë mi bëhë prapa të veprat. Kurse ponon në ditën e sotshme, edhe pragaditet për tavmen, qka ka me vëpru, edhe si ka me dalë para Allah të subhanahu wa ta'ala. Pande ti si besimtar, pragaditet e vetën tonë, pragaditet e mjetin tonë, në cilin uftëm, ti e në uftëm, dhe i tjetës tjetër. Pragaditet e ushqimin tonë, pa i situa për këtë uftëm. Përgatitë pajisjet tua e umjetin tonë për ditën kur kime përfundu këtu se më kime kalu prej kësa jetën jetën tjetër. E cilat janë pajisjet më të mira me cilat përgatitë e besimtari për jetën tjetër? Takva Allah për dhe vëshmëria. Wa khairu zad e takva. Shtu dhe të Allah së marrë dhe. Përgatitja ma e mire besimtarit është takva Allah për dhe vëshmëria. Friga ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Përgatitë të si besimtar do të me ditë. Ti si robi Allah do të me ditë që kjo dunja është tregti. Edhe kapitali jot, malli jot që ti bën tregtin këtë dunja është jeta jote. Prandaj nëse jetën tonë e shfrytëzon me mençuri, atëherë do tregtia jote ka më pas sukses, edhe kemi arritur problem. Jo, po nëse ti këtë nuk e menaxhon mirë tregtin, këtë tregti, jetën tonë, kapitalin tonë. Edhe se shfrytëzon mirë jetën tënde, atë tregtia jote ka më të shtuar. Edhe kemi qenë për të humbura para Allahut, në ditën e gjykimit para Allahut subhanahu wa taala. Pra ai cili është besimtari, cili t'i ka dhënë Allah subhanahu wa taala sukses, është ai cili e llogarit e merr llogarinë vetën e tij para se më marr llogari Allah subhanahu wa taala në ditën e gjykimit. Edhe shfrytëzon kohën e tij në këtë dunjë. Edhe një cili është smundja e tij, e dallon smundjen e tij edhe shërimin e kësaj smundje. Kjo është ai besimtar që vetë Allah subhanahu wa taala i ka dhënë sukses. Ai cili nuk ka qenë neglizhent, që Allah subhanahu wa taala pastaj me qenë neglizhent me tim, me anë shkalu, edhe Allah subhanahu wa taala. Pra gjitha të mirat janë në veprat e mira, edhe çdo gjë që është në veprat e gjunat që i bën ndaj Allah subhanahu wa taala. Prandaj ne si besimtar po presim ditë të tashme, nëse Allah subhanahu wa taala na ka caktuar jetë edhe ma shumë se dita nesër, se dita se nata sotshme. Ne po presim vazhdimisht ditë tashme, kurse po lojmë prapa neve një pjesë tjetës tonë. Po presim ditë tashme, kurse prapa neve po lojmë një pjesë tjetës tonë. Ne po këtë pjesë tjetës tonë, ne këtë pjesë tjetës tonë që kemë kalu, kemë dëpunu aty për veprave. To antojnë si magazinë, depo, ku ne kemë dëpunu për veprave tonë. Ose janë veprat këqija, ose janë veprat mira. Prandaj kush është i lumtur? Kush është ai i cili ka më shpëtu? Ai i cili në këtë pjesë të jetës tina ka lënë për veprave të mira. Kurse i dëshuar është ai i cili për këtë pjesë jetës tina kanë më dëshmuar çmtyrët e tina para Allahut subhanahu wa taala për veprat e këqija dhe veprat të shëmtuara
qikave provë i kalon pjesën e jetës sinë. Prandaj, ti se besimtar, do të me qeni kujdes shumë, i rujt ditët, momentet e kësa jetë cilin ti po e jeton. Para se ti me qeni vetmuar në varën tonë. Para se ti me qeni vetmuar e mos e pos mundësi që e mon logari vetën tonë e shpirtin tonë e me rujt kohën tonë e jetën tonë që po e kalon këtë botë. Prandaj, ne du të si besimtar du të me shfrytëzu ditët tona cilët po jetojnë. Para se me ardhë dita ku ne, kom në humë kjo shansë edhe kjo mundësi edhe mu pregadit. Që ditët e ashme që po na vinë, mi prit, me ndërshmëri, me bujari, edhe me veprat mira për Allah. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.